Doktor, e di që je komplet i utuar, por unë dua t'i kujtoj të gjithë teleshikuesve që për çdo shqetësim, problem, ankesë që kanë, mund të vinë dhe të denoncojnë pranë redaksisë e emisionit fiksare. Ne ndodhemi në Mëzez. Kodër Mëzez. Në Kodër Mëzez, por ju mund të lini një mesazh zanor edhe numrin ton të telefonit 06 19 33 33 313. Emrin edhe lini numrin e rrezikut. Po mos harroni të lini numrin tuaj të kontaktit në fund të mesazhit zanor. Gjithashtu mund na shkruani edhe në adresën ton të emailit fiksfare@viz.viz, mos harroni atë vizën channel.tv. Mos ngurroni të na shkruani, të na dërgoni çdo mesazh, gjithashtu na dërgoni edhe materiale video nëse juve i dispononi dhe ne do marim parasysh çdo shqetësim tuaj, siç kemi bërë deri më sot. Monitorime. Alo! Alo! Mi mbrëma doktor! Mi mbrëma profesor, mi mbrëma. O doktor! Kur të lë morën? Ore, ke dëshirë të ndjekësh një nga udhëheqësit e ardhshëm të Shqipërisë, ha? Po pa tjetër profesor, po kush është kënjer? Ah, ky është një birë kuqezi. Kuqezi është. Po nga na humbi ky birë profesor? Ha? Çfarë po bën? Me çfarë po merret, ha? E, çfarë po kurdis thua? Se ri ri ky birë i Shqipës edhe kurdis diçka. Nuk ri pa gjë. Ndiqe. Në çfarë është duke kurdisur në këtë moment Krishnik Spaiu? Vënjen e fitilave të kuvendit Shqipërisë dhe për t'i shkatruar themelet ai kuvend, dëgjoj. Jepi. Ne do kemi forcën, ju jap premtimin. Okay. Unë nuk jap asnjë premtim. Ju jap premtimin. Okay. Unë nuk jap asnjë premtim. Ç'është kjo profesor? Edhe jep premtimin edhe nuk e jep. E jep apo s'e jep tani? E po kështu e ka zoti Spaiu, doktor. Ai e jep premtimin duke mos e dhën, kupton? Ashtu, ha? Shumë interesante. Interesante, zë. Po që do i nxjerrin rrugë. Ne do rrethojmë parlamentin. Okej. Tieni të bindur që do e çojmë Shqipërinë zgjedhje para. Këtu, bindur që do e çojmë Shqipërinë zgjedhje para. Këtu, edhe pa u bën zgjedhje të parakoshme? Do fitoj Alianca, ku ke zi dihet ajo. Dhe këtë birën e Shqipës do e zgjedhë kryeministër? E, ja, sa ti vëri bombën parlamentit edhe zgjidhe. Ashtu, a? E. Kjo është fuqia e demagogjisë tënde. A më pëlqen, më pëlqen. Po ata nuk vijnë nga demagogjia ime. Okay. Sigurisht, po ata janë njerëz kallëxhi që me zor presin që dikush t'i vendosi shkrepsen parlamentit shqiptar. Ore, ka njerëz që çdo mëngjes thon, a do dali kush t'i hedhi bombën këtij parlamenti? Do ta shpëtosh Shqipërinë? Minoje atë kuvend dhe një herë për gjithmonë. Ha, pra zoti Spaiu, idhu, çfarë pret? Po çfarë pret tani kot? Idhu, de idhu. Idhu, ha. Tieni të bindur që do e çojmë Shqipërinë zgjedhje para. Këtu, sepse më lindi një pyetje. A ka pak aventurizëm politik në qendrimet e tua të tipit të pushteti buron nga pushka? Jo nga pushka. Më pra, se fitili jo deri tani po përdor. Pushka. Fitile, po përdor eksplozive. Prandaj edhe pyetja është e tillë. Dgjoj. Po nga? Nga trëndafili. Unë nuk mendoj që plumbat, po flaka është mjet demokratik. Po flaka është mjet demokratik. Çfarë thot ky më? Flaka mjet demokratika? Jo, doktor. Do të flasësh ti me mjetet demokratike? Ej, duo. Vërej flakën tjetër dhe në rregull. Me të mikë, si pas këtë bitit të Shqipës. Po i vun zjarin Shqipëris, jemi demokrato. Jo zjarin, jo zjarin, për doktor. Qara? Nuk tha zjarin biri. E vetën flaka është mjet demokratik, tha. Flaka është mjet demokratik. Po flaka, po s'pati zjarin, nga dele presela, po nga... Ma te e di Kreshniku. E mirë, mirë. Ky biri Shqipës dy krenore. Jo, mo. E. Ej, mo profesor me profesor. Këta bite Shqipës sigur janë shtuar sa si shumës. Si thoti? E janë shtuar, doktor. Vetëm se këta bite Shqipës që kemi sot janë njeri më birë Shqipës e tjetri. Fati yne, thoi, fati yne. Po kjo në manë me shpres, bre, që kjo vënd do bëhet se e zbën, bre, doktor. Po si jo s'do bëhet, ta presor. E te. Iqë, një valdo, kripë, piperë, si pas dëshirës dhe ja ku bëhet. E te, e po me që u bëhet, na bëftë mirë, doktor, dhe natë në mirë. Natë në mirë, bre. Ajde të bëftë mirë. Ata janë njërës kallëxhi, që me zor presin që dikush t'i vendosi shkrepsen parlamentit shqiptar. Ore, ka njërës si çdo mëngjes thon, a do dali kush t'i hedhi bombën këtij parlamenti? Do ta shpëtosh Shqipërinë? Minoje atë kuvend dhe një herë për gjithmonë. Doktor, u them ta mbyllim. Edhe unë. Ti
ti po të duash unë të bëjë një rezume. Jo, rof. Nuk e do rezumen ti me ti? Rezumen të ndë po, po jo të gjitha ma. Falim deri që në ndoqët, do të që jemi sërish nesër në broma. Natën e mirë.